një gomarë. Sepse dhe gomerët arrestohen, që ta dini ju. Bëjnë gabime? Kanë bërë gabime, me sa duket. Nuk kanë ngrënë drum mjaftueshëm? Është më e thellë se kaq, madje do kemi edhe mundësinë të shohim një video. Një gjykatë në Pakistan ka lëshuar, pra, flet arresti për një gomare, ka arrestuar atë për përfshirje në një rast të palishëm të loreve të fatit. Dhe në të njëjtin rast policia ka arrestuar edhe 8 burra bashkë me gomarin. Kjo të regon që reforma në drejtësi në Pakistan ka funksionuar. Jo dhe aqë, sepse në fakt, historia ka ngjallur interesin e medjave vendase, dhe bukura është se burrat janë liruar, ndërsa gomari është mbajtur 4 ditë në burg. Megjithatë, pas 4 ditësh u lirua gomari. U lirua dhe gomari, sigurisht. Ka pas avokat mbrojtës? Po nuk e di, 4 ditë burrat u lijuan, këy nuk u lirua, nuk e di. Thuhet që gomari ka mbajtur në izolim, domethënë. Kjo ishte lajmi i parë, lajmi i dytë tani. Do shkojmë për të parë një foto ose më saktë për të parë një video që lidhet me një foto. Nuk e di si bora kanë përshtypje, nuk duke qenë se e do shumë Instagramin. Çfarë mund të bëje deri ku mund të arrije për të bërë një foto? Një foto të bukur për Instagram. Po tash i varet çfarë do marr në këmbim. Klikime? Vetëm për klikime, ma? Po, çfarë? Vetëm për klikime? Okej, nuk ka një kufi caktuar. Okej. Njëri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është futur brënda në ujë, ka kapur një peshkaqen, e ka kapur, dhe ka bërë një foto me të, ja ku e kemi edhe video, është futur pra në oqean, ka rëmbyrë peshkaqenin, ja si e kap, vetëm për një fotografi. Në Cape Helen Open, State Park në Delaware, ka ndodhur kjo gjëra fantastike. E pamja e afërt, duket si Erben Ameta, ajde. Kush, peshkaqeni apo? Jo, okay. Nuk e dija që tigri noton të ka ishë mirë. Notari shkilqyre. Po dherë në brek ishte dhe vetëm gjujnë kishte futura. Njëse, edhe të fundit fare kam tani. Çmimi naftës në Shqipëri nuk ra fare pavarësisht nga kriza që u bën nami, ku do ra në Shqipëri hiç fare. Aqë shumë ra çmimi naftës në përbot, sa njerëzit filluan të lanin makinat. Me naftë. Të beton. Që efekti ka nafta? Nuk e di, njëri, në një karburant, e kemi dhe video një atë e kështë, ka ndaluar, ka mbushur makinën me naftë, a me benzin, tani hajde me revesh, benzin që nga, okej, dhe pastaj ka filluar të lajë makinën me benzin. Po kjo mos është bjond si puna ime, që se di që nafta mbushet, mbushet sarbëratori makinës, apo si është puna? Jo, nuk e di. Ti është e kishtë e bërgë të ha. E që një që me? E duaj i komend nga të këtë? Jo, nuk e duaj asë unë. Dhe më dhe në faktin që sot më kam persekutuar me idene bjondes, nuk e duaj që me ndryshimin e gjyres kishtë ndryshuar dhe mentaliteti për jetën. Dhe në bëgjitha nuk ka korur atë sukses. Jo, më thashtja për shtas me gjyre në plogve asaj shërës. Jo, më shmbushu telefoni me mesaje që thojni të kthehet brune, thojni të kthehet brune. Unë them që të shtoj syzet e para. Po. Syzet i kemi. Sot ishte event special edhe. Dhe dyta unë mendoj që t'i bëj portokalli. Të bëj portokalli. Dhe me kjo është maskilizm apo bulizm? Jo, as bulizm, as maskilizm. Êshtë thjesht që shqeshiesh. Unë mendoj që do të shkonin. Portokalli. Portokalli? Bërë njësh pas taj me, si kameleon, ta e që ndryshon kolorit e studios. Shiko, unë jam shumë i lumtur që sot kemi startuar, sigurisht na i falen edhe shikuesit ndo një emocion pak më të tepër, ndo që kemi sa u bën në për televizion, shumë vite. Se ku e daloj kë emocion? Jo, e kam për vetën, unë se kam për ty. E kam për vetën, kështu që vetëm pas pak, ne do jemi për të folur me dy të ftuarit, të cilet do të nga të regojnë pak për pushimet, se kanë filluar pushimet, të djelën e thamë që shkuan njerëzit për pushuar, ne ishim në punë, por a do mundemi do të bëjmë pushime këtë vitë? A kemi lek mjaftueshëm, se më thanë që ande nga jugu ishte bërnami? Lek kemi kursyre nga karantina, se s'kemi prisht lek gjatë karantinës. Do kemi bleru shime. Po vetëm për të ngrënë? Po sa do shpenzojmë për të ngrënë? Fol për vete se unë shpenzoj gërta. A, okej, ndjes. Parukjera në kape me qmim karantina. Po, bilet mi bëri fala se ta jam pa pun këto kota, pak të nbere me një gjë, a vjen të atë mëzoj qik dorën edhe...